për ata që duan t'i agjerojnë 6 ditët e Shevalit, mund t'ja fillojnë që nesër me njëherë, mund të edhe mbas nesër dhe kështu me radhë e rëndësishme se ditën e Bajramit nuk ban, ditët tjera mundet, por mos harrojmë që mos shpejtojnë, ka mundësi se ditët hënore zgjasin ma shumë 29 ditë, her pas here 30 ditë, kështu që brenda 30 ditëve ose 29 ditëve do mund të agjerohen edhe mund të shkputen, nuk është pa tjetër të agjerojsh rishtazi, mund një ditë të hanë tejnët, ose marësisht si është gjendja dhe situata. E rëndësishme është që Allahu xhaleshanu çdo ditë e shpërblen me 10 ditë, do me thonë një ditë e agjeruar e Shevalit është sa 10 ditë, 6 ditë është e barabartë me 60 ditë, edhe 30 ditë që i kemi agjeruar bëjnë afër 300 ditë, i vjen kush i agjeron edhe 6 ditët e Shevalit, llogaritet ke Allahu xhaleshanu kurse ka agjeruar 360 ditë, do me thonë nëse ka agjeruar normal edhe Ramazanin, ashtu shpërblehet ke Allahu xhaleshanu sikur ma agjeruar gjithë vitin. Është një bonus i mirë. Ne për herë e bisedojmë atë çështje si ti mbushim bagazhet, sepse rruga edhe rrugtimi për në botën tjetër